Në përk, I ke hedhur helm Romeos, Ronaldo thumbon Heidin. Gazetari Ronaldo Sharka, të cilin tashmë I mësuar të shojmë në panelin e opinionistit çdo të diel në Big Brother Fan Club, ka ironizuar një nga banorët e shtëpisë më të famshme. Sipas I Heidi, po e mban romancën me Romeon për vëmendje. Sharka shprehet se madje ajo po e manipulon natyrën e ndjeshme dhe emocionale të aktorit për t'u faktorizuar, ndërsa kundërshtarët e tij I ka bërë miq. Sipas gazetarit, Romeo është viktimë në marrëdhënie me Heidin, teksa nuk u kursye as pak ndaj këtij fundi duke krahasuar me një nëpërk që e ka helmuar aktorin. Për ta përmbyllur, Sharka thotë se Romeo ka rënë pre e lojës së Heidit.